Në po. ekspertë e mjekësor nga ona mjekëve ligjorë të institutit të Kosovës e Mjekësisë Ligjorët, i po. kemi një ekspertizë të kryër në zicër fillemeshë dhe pasaj përsëritje të këso ekspertizë nga, nga institucioni përkasi mjekësisë ligjorët të zvisës një laboratorë që postuët që është i specializuarë, që do të ta se kemi tri, eks, tri ekspertizëa. Dhe nga të një të atmosfra... Prapon të mere të bët edhe ndonjë ekspertizën nga grupë ekspertës mirë po me vetë faktin që kryen në instituciones të mjekësis ligjore, të laboratorëve për kocët që janë të pajisur me pajisur shkëndësore dhe ekspertë, resurse e ekspertë të mjekësis ligjore, konsiderojët se janë kryër raportet e mjekësis ligjore. Nga të gjithrat e tyre, prokuria mëndë, shtelaj jetimet, mund ngresa këtë akuz, mund të i pëshej jetimet, varsisht nga rezultati e atyre mostrave. Aja që është për kësardi, është që këta të është në nivele politikë, unë e kom përcijë e lëzote në bazë, që sa se egzisojnë në disa vidë, oh. dhe pasaj e kom lëzu që policia deklaranë që ato vidë i kanë, sepse gjë vidë që është në përinstacionit publike, veprimi primi pari policisë, është të marin... Prokurorisë. I, i policisë, policia po, është po, organi që... Po, prokurirja tha që... Po, prokurirja ja purton. Po. Vëprimi parë i organeve të jetimit është që i marrin dhivijar të kamerave. Po. Dhe në momentin që meren ata, është të kutë që, që të pretendohet që të ndrëshohet ajo provë. Në gjithë thatë, nëse ato incizime janë të personat e pa autorizuar, së është deklarojë, deputeti në këtë rast, sa është pa dëshirë në dërhyrje në drejtësi dhe pëngemi drejtësis. Pa varë si shabet për kërë ministrin, ministrin e drejtësis, apo ministrin e punët në mrenshme, sepse ata janë pjesë e deks ekzekutivit, qeverisë, dhe nuk janë pjesë organeve të jetimeve. Vetëmit personat të autorizuar në këtë fazë të procedurës që të kenë prova dhe disponojnë me prova, është prokurori, prokurori speciale, ingarkuar me qështën, policia që janë të autorizuar, edhe avokati avokat e, e familjes në dhejnë atë masa nuk i dëmëtën hetimet në këtë qështë e penale, ndërka që persona tjërë, persona tjërë, që gjënë ndërhyrje, që gjënë gjë afrim afrëprova, konsiderohen ndërhyrje dhe pëngim e sistemit i drejtë, sistemit të drejtësisë. Ju thëtë që dherimë të tash janë tri ekspertiza, por asë njëra nuk është e me një përfundim të sakë. Nështë a është ës. kjo edhe arsua që dëri më tashtë dhe s'ka, ska në rritë institucionet në Kosovë të ngrisin edhe akta, akta kuzë? Nuk mund të paradjukaj që asë njëra nuk e ka përfundimin e sakt. Pak në aktën, zithen... prokurori Sylla në, në një deklarat që e ka dhënë të në njërin prej emisioneve në ATV në direkt, ka thonë që ekspertiza e Kosovës ka thonë që është vetë Pastaj, ekspertiza tjetër ka qenë që mund të jetë i përfshirë një personit të rritë, dhe ekspertiza e fundit të është asa e askri. Në qështë e penale dhe në qështë e të mjekësistë të gjore nuk ka mundët, atë do të konstatohet. Unë e po flasë, po citoj veç po, personat. Po, do të konstatohet se kemi të bëjmë me vetë vrasja, po me vrasja. Êshtë një rrasë që është politizuar shumë, është një rrasë që poshtetizohet nga njerëzët të politikës të gjitha në gjyrave, ma dje rast i fundit ka qenë, mund në themë që si ma në rast me rëndë, sepse për për një është zavend së kreveninistër, deputet të partijës në poshtet, që mund të këtë informacione, informacione më të klasifikuara. Mirë po aja që ashtë mirë është që ajësë të ka dhëndë dëshminë e ti në prokurinë speciale dhe nëse ka prova të reja materiale, qoftë për pengem të, të drejtsis, se si që pretendon e që kanë zërtarë të lashë qëtëror, që si pas ti asa kuptoha në kanë informacione, kanë vidojnë qizime dhe nuk i kanë ato vidojnë qizime atyre nuk ju dojnë dhe ato do dorëzohen në policia apo prokurri. Atëherë hapet një një por të re e hëtime dhe e, e, dëgjoha gjitha që gjitha ato që, që ka i kam pas me thonë i kam në prokurri, Ajo kërë një parëqitje profesionale për shkak se dhonat që apër në prokurri, prokurori ja lezën të drejta dhe obligimet e ti që gjitha të që kanë deklaru lidur me provat nuk mundet me i bo publike për shkak se dëmtohet uh, hetimi. Dhe tash uh, shtrojt pytja sa kemi një, një hetim rrathrasit që ka qenë në procedura, apo kemi një hetim dhe i zërtarve që pretendën nëj që disponojnë prova dhe që nuk uh, disponojnë prova apo vedojnë qizime si që ka shka në deklaruar po shkruar, Varat, se është shkruar në mjetët e informimit. Më varët se shfarë jetimi, do të filloj prokuria speciale, apo ka basë për fillim të një jetimi të të rria, po vazhdim të jetimi që ka qenë. Erendësishme është shumë që të zbardhe qështja dhe, dhe ti i pet një epilog, për shkak se me dëvërtet aja familje është ka maltretohet dhe vujtjet e familjes për diri sa organet e vërgjësis nuk dalen me një vendim të qartë, janë të mlaja dhe kjo nuk mund të themi se kemi të bëjmë një drejtësi bashkohore, një drejtësi homane, që po le dëmtuar ta kuptaj të vërtetën rrathumbjes jetës djallit të tyre. Ajo, edhe një pytje rrëtë se institutit të mjekësis ligjora, me ndonit që pas rastit të fundit, si po aludohet aktualisht që janë zhdukur provat e mostrës e gjakut e astri dhe harit, a me që siguria në këtë institucion është të mjaftushme? Faktik eshtë, uh, onë kom në kodrat të Ministrisë të Shëndecis dhe mjekësia legjore ka qenë në ofër, ka qenë në kodrat të Ministrisë të Drejcis, mirë po në aspektin teritorial kemi qenë në një objekt, në një... Hapsir. Në një hapsir. Hapsir po mendoj në një, në kodrat të objekteve të o, qikukës. Po, po, të qikukës. Uh, dhe aja që akum po